500 euro! So herë e një fjallën tigër, menja më shkon veç në deqan. E sot ta shohim se kush pe fiton 500. Na fokën një herë djallit tan. Që? Hajde, zgjidhe cilin dushte. A është në fakti? Ja bën me sy në fokus ka pak. Një trotinet e fitove. E i lumtër? Po. Që i jemni? Benjamin. Që dora? E gëzëfsh. A je kështu në faklike? A ta dën kështu në lojë shpërblysja? Hiq. E pas ke harxhit në këtë djalin. Vllai. Në fok. A vllo e kia? Po. Pa nëse. Edhe me vllot mirë njeri ka në fok. Normal. Se ajo është më e madhe. Hajde. 500 euro! 500 euro që dora. A the që s'kina fok më herda? Valla thash. E tash qa mi bu që e pote në fok? Do më thonë, shpërblimin më të madh që e kjena sonte e ki fitu ti. A je deqonit? E Dranoci, Deçanit. Drenucit. Ti shu jam? Bekim. Bekem edhe? Besarta. Faleminderit shumë. E gëzofshet. E gëzofshet. Qysh më është me dallutin një tigër që është më i mirë dhe një pak më pak i mirë? A ma i forta? S'po di valla. Se di ose më. Me Ojna fuck e preme. Merë, hajde dhe një qebre, se valloj. E treta Nga. vërteta. Nga njënën e ki 500-shën, njënën e shpërblimi shumë i vogël. Po, a? Hajde, vish po kam qef me këshyr, a kina foka s'ki. Që? Që tash edhe 0 me të ro, mo nuk t'jepi mundësi. Po, okej. 20. E gëzësh. Faleminderit. Që ke na foka jotë, bu, dush më pajtu me fotin, Ja, me bu. Faleminderit. Që dur. Hajde edhe një. I ka krejt kjo. Që, që tash po ta marrë ne? 50 euro blerje online. online. A ne, ke bjen që Faleminderit. na kena me t'i pru këto produktet e shtëpia. Po. S'ki nevojë mu lodhë. Okej, pra faleminderit I gëzësh. shumë.